Në fakt, do njëherë të lënë për shtypjen që shoqia jo, në bastë të klikimeve të përgjesme që bëhen në media, si për Kosovë për plasë, të lënë për shtypjen që është në një bëshlëk shpirtëror, e cila në gopët ndoshta me gjëra të kota, vetëm sa me undje mirë për pak qaste. Një shoqë që njëherë një poste me bëri, tha, në kanë lodhë media, të në tregu që ka hanë për mëngjesë reja shyrejt e velullit, si ka raportet Remzi Osmani me nusën e djalit, dhe më thonë, jënë informacione që në fakt nuk peshojnë do shta asa një pendel, por që marrin njështë zakonisht shumë klikime. Në anën tjetër eftën do shta në studionit doktoresh, një specialistet, një fushet të caktua, që jep informacione te për të rëndësishme, por që klikimet i ka minimale. Dhe më thonë, fatkeqisht dhe vëdija e popullit ton duke të sikur ka nevoj për një rigjallërim, për një rigjenerim. Shumë e drejtë. Sepse mediat të afrojnë ato që në fakt shëqëria e kërkan. Shumë e drejtë. Uh, pa i vendosë fajnë asë njërë nga palët, duhet të eksuar edhe ditë shkaj që në, në qëfar gjëndi është ajo shëqëri në atë momente. Nëse kemi një shëqëri të vuajtë si a jona, nëse kemi një shëqëri cila ka pasur sfida me vite duke për identitetin e vetë, qofë për gjakun e vetë, qofë për të drejtën e ti si një njëri. I, i, lirë në tokën e vetë, është e kuptu e shma që a i sot do lajme të thjeshta. Sepse do një lajmë që e këzon, do një lajmë ku të regon suksesin e një tjetëri, ku në vetë nuk e ka po ama dëshiron të ashoh të këni tjetër. Këtu është me në të gjithë botën. Kjo është suksesi i lajmeve të showbizit në thojza nëse mund të cilësojmë. Sepse është për jetë, gjithë ka një luj kuriziteti për të parë se si është jetaj tjetërit është një probleme fundamentale që ka njeriu në vetvete që nuk arrin të fokusohet tek vetja. Gjithmonë është ai kurioziteti për të parë se çfarë ka tek tjetri. Edhe është një lloj arratisje, sidomos në shoqëri të cilat janë në kaos, në, dve, në të vetën e vetë vetën jemi në kaos. Pa dashur që të jemi zi në mënyrën e diskutimit, trajtimit, qështjes, jemi shëshëri kaotike edhe në këtë ambjente ku ndodhemi, e duham një loja ratisje, e duham që qofë për disa minuta të shkojmë diku tjetër. Sepse në këtë lojforme ne edhe harojmë ku jemi në atë momente. Po po të shoshë shëqerit të cilat janë më të qeta, pak të nga jetesa ku kanë, sepse ne ndodhemi në ambjente ku është sfit të fitosh të ardhura qofë për ditën që po jeton, që po kalonë. Dhe për një njëri i cili ka sfida, ka që temelore, ka që bazike, kuptohet që nuk ka dorim që të shohi një emision ku flet një shkendstar për një problem cilin aje ka zvulluar, ka rritu edhe të gjitë vërtetën e saj. Sepse nuk ka ngelu më hapsirë në të menduar e në për këtë gjë. Një, njëme shumë të nbytur nga stresi. Hajdi që njëri ju sot, rinija sot, e ka nivelin e stresit, të matur të njëjtin me atë që kanë pasur në vitet 1950 pacientët e spitaleve mendore. Ky është niveli i stresit që ka njeriu sot. Pra nga kjo informacion nga shkenca, mjafto që ta kërkoj. Në shka shumë... Po, do të ndaj me ty pa kërkoj. Më, më, më jepi frustrim, sepse me të vërtet, po. në fakt... Së mundi e shikur është, është, është të një është të një është nga të gjithë atë që është së mundja e këti shekull e shtres. Do një herë më dukët sikur është edhe më ngesa e motivit se shoqëri, sepse për para nanat kër i kanë përkundë fëmitë të, të ndjepë, e kanë pasë për saktum qëlimin, më bëfë shqilimtar, e kanë e ndru lirin, e kanë pasë një motiv, një qëlim të për saktum. Tash do një herë t'alim për shtypjen e një popoli të mjegulluar, i cili vetëm sa ka nevoj për orientim edhe nuk e din për ku është një njësër. Shume drejt, po të shosh, rrasi i Kosovës kishe një rol, që u mësën të në një form të natyrshme, jo me dhun, që ti eshtë qëllirëntar, që ti eshtë kërkuës të drejtës të ndë, pra dhe unë të Në rrasin e Shqipëris, një periju, në koqa të gjatë, ishte <clears throat> u mësuan njerësi se cilët të do ishin rolet e tyre. U cilësonin të do t'jesh mësuas në këtë fshatë, ti do të jesh traktor në këtë fshatin tjetër, ti do të jesh mekanik në të tjetrin. Dhe ishte e lehtë për ato kohra, për shekullin 20 ishte e lehtë ku do ishe, sepse nuk ishe shumë opcione. Qof nga problemet, po ashtu edhe nga arritja jetës në ato momente, kurse në kote sot me te, e, ka shembuj pa fund, ka opcione pa fund, Problemet është se këto shumë nga të opcione janë shumë janë si fuska me ajër, janë bosh brenda. Po ama ne këtë nuk arrim të kuptojmë. Edhe dhe, duke tentuar që ta kapim atë ne po hasim në çdo moment sfida, sfida edhe të jetës në të përditshme që janë normale që njeriu jo të ketë. Po edhe sfida të asaj gjëje që po kërkojmë të kapim. Është shumë e vështirë që të krijohet një identitet.